Jemi gjithë këtu duke të pritur ty. Si bërt asa të rozës? Jo, ne kishim së në orën 2, jo në orën 2 e gjysë. Edhe ora është 2 e gjysë. Si po thamë flokët? Flokët i thajmë aty, nuk i lanë në shpi. Edhe i thamë në shpi. Ti zgjedhim duke më dërguar foto, duke parë fotot e tyre, i zgjedh unë duke para më vonë për editorialin që kemi, bashkëpunim me Gelin, që është fotografi. Para se të bëj seanca fotografive, më duhet të takohesh shpesh me Niko Komanin. Do të thonë të shihnim foto për të kuptuar konceptin, diskutonim se çfarë kërkoi nga unë për këtë set. Ishte pak e vështirë sepse nuk është se jam bërë shpesh editoriale me veshjen time në Shqipëri. Por kisha besim tek Anabel dhe te profesionalizmi i tyre. Unë shpresoj të jap maksimumin dhe të pëlqej. Një shije nga seti fotografik për të brëndshmet. Pa që aty kishim stile si Lolita, pin-up, vite 60, kishim diçka më agresiv, më seksi. Dhe si të shohim tani, kemi plane nga të brëndshmet, të tipit retro, prapë vitet 90, për ju boll kaq. Është e rëndësishme që çdo femër të ndihet mirë me seksualitetin e saj. Të mos hezitoj të jetë e ëmbël, e egër dhe ftuese në të njëjtën kohë. Pas një dite të gjatë pune, shplodhjen e gjim tek fakti që ajo çka bëm sot do ndikoj tek mënyra se si dikush do shoh stilin dhe në vazhdim jetën e saj nesër.